nderuar kryetare e kuvendit, nderuar koleg deputet, miratimi nga kuvendi i rregullave të reja të funksionimit asistencës financiare të Bashkimit Evropian nëpërmjet instrumentit të paraaderimit IPA 3 vjen në një moment kur procesi ynë i integrimit evropian ka hyrë në një etapë të re me fillimin e negociatave për antarësim, ku procesi sigurisht që bëhet më kërkues përsa i përket ritmit të arritjes standardeve që vendos legislacioni i Bashkimit Evropian. Dhe kjo përfshin jo vetëm për afrimin me legislacionin e Bashkimit Evropian dhe zbatimin e tij nëpërmjet kapaciteteve të duhura administrative, por edhe investimeve që kërkon zbatimi i këtyre standardeve europiane. Prandaj në këtë moment është jetike që të kemi një përdorim më efikas të asistencës financiare të Bashkimit Evropian për të mbështetur zbatimin e reformave politike, institucionale, ligjore, administrative, sociale dhe ekonomike që kërkohen për të qenë në linjë me vlerat e Bashkimit Evropian dhe për të përafruar gradualisht rregullat, standardet, politikat dhe praktikat e BE-s me qëllim antarësimin Bashkimin Evropian. Pikrisht kësaj rritje të efektivitetit në përdorimin e fondeve të Bashkimit Evropian, i shërbejnë edhe këto rregulla të reja të menaxhimit të IPA-s për periudhën deri në vitin 2027 që miratojmë sot. Programet IPA në këtë periudhë të re do të financohen dhe do të zbatohen brenda kuadrit ligjor, administrativ dhe teknik të parashikuar në këtë marrëveshje financiare kuadër. Përparësi i jepet dhënies të asistencës financiare me bazë sektoriale, që të sigurohet përqasje më afatgjatë, më koherente dhe më e qëndrueshme, që të rritet pronësia, që të lehtësohet bashkëpunimi ndërmjet donatorëve, të eliminohet dublimi i përpjekjeve dhe të rritet efektiviteti. Projektet e viteve 2017 dhe në vijim janë ende në zbatim për disa vite. Pra, niveli i disbursimit do të rritet në vitet në vijim dhe nuk janë të vërteta ato që u paraqiten këtu nga një deputet e opozitës, një tabel që në fakt është një tabel e përcjell nga vetë agjencia dhe që nuk është dëshmi e mungesës transparencës, por është dëshmi e të kundërtës e transparencës me menaxhimin e këtyre financimeve, dhe është tregues që institucionet tona shqiptare, edhe ajo tabel që u paraqit këtu, ato të cilat do të jenë drejt për zdrejti të angazhuara me menaxhimin e këtyre fondeve, do të jenë të akredituara, si CFCU-ja, si AZBR-ja. Dhe prandaj, dua të rikthej vëmendjen që disa nga parimet që e udhëheqin asistencën financiare të Bashkimit Evropian në kuadër të IPA-ve, janë fokusimi dhe qëndrueshmëria e asistencës IPA nga përfituesit. Asistenca IPA jepet në partneritet me përfituesin IPA mbi bazën e kuadrit programues të IPA-s, ndërsa përfituesi IPA ruan autorsin mbi programimin dhe zbatimin e asistencës IPA. Qasja sektoriale synon të rris koherencën ndërmjet strategjive kombëtare, politikave sektoriale, alokimit burimeve dhe praktikave të shpenzimit. Asistenca IPA 3 diferencohet në objekt dhe intensitet si pas performancës të përfituesit IPA 3, veçanërisht në varësi të përkushtimit dhe ecurisë zbatimit reformave si dhe në varësi të nevojave. Të gjitha këto, të gjitha institucionet që kanë të bëjnë me këtë proces i kanë shumë të qarta dhe duat nënvizoj këtë pikë, varësinë e asistencës financiare nga ecuria e zbatimit reformave që lidhen me integrimin, sepse fakti që Shqipëria në reforma kyçe si ajo e sistemit drejtësisë është në pararoj dhe model për vendet e tjera përfituese nga IPA, na bën optimist edhe mbi shkallën e përfitimit nga instrumenti i ri asistencës financiare të Bashkimit Evropian. Shumë shkurt, sa i përket fushave që do të mbështesë instrumenti i ri financiar IPA 3 deri në vitin 2027, IPA do të promovojë vlerat e përbashkëta europiane, do të nxisë reformat për modernizimin e shoqërisë dhe ekonomisë, do të vazhdojë të ndihmojë rimëkëmbjen ekonomike nga COVID-19,
Gjithashtu do të mbështes procesin e parafrimit me rregullat dhe standardet e Bashkimit Evropian, dhe për këtë qëllim janë vendosur në dispozicion të gjitha vendeve përfituese, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqia, për vitet 2021-2027, një total prej 14.2 miliard euro, duke shënuar rritje, krahasuar me fondet alokuara për IPA 2 prej 12.8 miliard euro. Ndryshe nga asistenca e mbarshme, nuk ekziston një paketë e caktuar financiare për çdo vend, për çdo vit programues të IPA 3, por vendet përfituese do të konkurojnë midis tyre nëpërmjet prezantimit projekteve të maturuara për secilën nga dritaret programuese. Tashmë janë ndërmarrë nga qeveria shqiptare një sër vendimesh që e lehtësojnë zbatimin e projekteve me fonde IPA, nisur edhe nga gjitha vështirësit dhe problematikat e evidentuara ndër vite. Konkretisht, në vitin 2021 u vendos për herë të parë një fond i dedikuar në buxhetin e shtetit, me anë të cilit mundësohet mbështetja financiare e të gjithë institucioneve publike, qendrore dhe vendore për parafinancimin, për bashkëfinancimin dhe pagesën e të vëshës dhe detyrimeve doganore. Ky mekanizëm ka lehtësuar procesin e implementimit, duke i dhënë mundësi përfituesve shqiptar të zbatojnë brenda afatit kohor dhe me sukses të aktiviteteve të parashikuara në projektet e fituara, duke dëshmuar aftësi dhe angazhim kombëtar në përthithjen e këtyre fondeve. Në funksion mbështetjes të procesit programues, është vënë dispozicion një fond për të ndihmuar institucionet përfituese me qëllim hartimin e projekteve sa më cilësore dhe sa më të maturuara. Gjithashtu vlen përmendet se nën IPA 3, për të gjitha mallrat, shërbimet apo punimet e importuara, parashikohet përjashtim nga detyrimet doganore, nga TVSH dhe detyrimet tjera ekuivalente me to. Këto vendime do të mundësojnë që në IPA 3 të përmirësohet përthithja e fondeve nga përfituesit potencial shqiptar, duke u bërë më konkurues, konsideruar që IPA 3 në thelb bazohet mbi konkurueshmërinë e projekteve mes vendeve pjesëmarrëse. Marrëveshja e sotme po ashtu është një lajm shumë i mirë, i hap rrugën edhe përfitimit prej universiteteve, të financimit nga Horizon, nga Erasmus Plus, marrëveshje ndërku fitare që quhen ndryshe Cross Border. Pra kjo është një etapë e re në cilën ka hyrë procesi i integrimit dhe shoqërohet me një instrument të përforcuar të asistencës financiare të Bashkimit Evropian, që do të na ndihmojë më mirë në përballimin e sfidave të reja të procesit, sepse sfida do të ketë dhe do të jenë sfida jo të lehta, por i kemi të gjitha mundësitë që t'i përballojmë këto sfida me sukses, duke synuar madje të rikuperojmë edhe kohën e humbur. Faleminderit.